Lidhur me bashkëpunimin e policinë e shtetit dhe shqetësimin që unë kam adresuar sa i takon bashkëpunimin e policinë e shtetit. Tani, duhet ta them që në kryetherës, është e rëndësishme të bëjmë ndallimin mes shumicës absolute të punonjësve të policisë së shtetit, të cilët janë të dedikuar me mishë dhe me shpirt, janë të angazhuar ditë natë në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Duhet ta distancojmë këtë pjesë, për cilët kemi vetëm respekt dhe mirënjohje për ta, nga një pakicë e inkriminuar. Dhe siç është paraqitur në raport, bashkëpunimi me policinë e shtetit është në parametra pozitiv, ku në përgjithësi është ruajtur një mesatare konstante. Për shembull, nëse në vitin 2021 numri kallëzimeve nga policia e shtetit ishte 68, ky numër ra në 44 në vitin 2022 dhe u rrit në 65 në vitin 2023. Në shumë nga hetimet tona të suksesshme, një rol të rëndësishëm ka luajtur policia e shtetit dhe oficerët e saj. Por, nga ana tjetër, jam i detyruar që të nëmizoj se në shumë nga hetimet tona janë evidentuar lidhje të krimit të organizuar me funksionar të korruptuar të policisë së shtetit. Fenomeni korrupsioni në radhët agjensive ligjzbatuese është problematik për funksionimin e shtetit ligjor, pasi jo vetëm rrezikon funksionimin e tyre, por pengon dhe hetimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Në raportin e vitit, unë kam patur në konsiderat në atë deklarim timin para Këshillit lartë të prokurorisë, rezultatet e hetimeve të kryer nga prokuroria e posaçme nga viti 2020 deri në vitin 2023, lidhur me subjekte punonjës të policisë të shtetit të proceduar penalisht. Dhe më rezulton nga viti 2020 deri në vitin në fund të vitit 2023 janë proceduar penalisht rreth 70 punonjës policie nga prokuroria e posaçme. Flas vetëm nga ne 70. Dhe siç është bërë publike dhe unë këtë kam patur parasysh kur kam bërë deklaratë të tillë dhe unë nuk mund ta fsheh se është publike. Na ka rezultuar drejtues të lartë të policisë së shtetit të lidhur me krimin të organizuar dhe nuk po them shikoj se është ndryshe është të lidhur, ndryshe është një akt korruptiv, por është ulëritse kur bën pjesë dhe bashkëpunojnë me krimin organizuar në krimet që krimi organizuar kryen. Dhe tani shembuj janë publik. Drejtori ishte drejtori i forcës operacionale. Disa shefa e komisariatësh. Shefa krimesh. Të arrestuar dhe unë nuk mund të ri pa adresuar këtë shqetësim. Por që ne kemi një bashkëpunim të shumë të mirë me policinë e shtetit, që policia e shtetit, ne me policinë e shtetit bashkëpunim për ditë, kemi hetimet përbashkëta për ditë. Dhe në një pjesë të atyre hetimeve të mira të prokurisë së posaçme ka një rol shumë cilësor dhe sasior, edhe prokuria e posaçme, edhe kjo është një fakt, është ditur. Lidhur me presionin politik, atëherë, për t'ua bërë të qartë që ne kemi marrëdhënie institucionale dhe proceduriale me gjithë funksionarët dhe ishë funksionarët e shtetit. Kjo është marrëdhënia që prokuroria e posaçme ka ndërtuar me funksionar apo ishë funksionar të policisë së shtetit. Institucionale, se për shkak të detyrimit institucionale ne jemi detyruar të bashkëpunojmë dhe do vazhdojmë të bashkëpunojmë me institucionet, dhe proceduriale në rastet kur duhet të jenë të thirrën në rolin e tetuarit, pandehurit apo dhe të deklaruesit para prokurisë së posaçme. Ne jemi të shurdhur nga çdo lloj retorike politike. Orientohemi dhe jemi përgjegjës vetëm përballë ligjit dhe shoqërisë shqiptare. Zoti Xhaferi, lidhur me pyetjen e fundit, megjithëse nuk ka të bëjë faktikisht me objektin e raportimit, por duke qenë që është një çështje sensitive, në dinin time nuk kam asnjë të dhënë apo asnjë indicie që operacioni është dekonspiruar. Faleminderit zoti Dumani. Atë